Aksidenti rënd në Lajme dalja nga rruga e një makine dhe përplasja e fortë në kanalin anësor me rjetën 3 të rinjve shkak i tragjedisë dyshohet shpejtësia. Ish gjyqtari kushtetueses Besniki Meraj nën hetim nga krimet e rënda për korrupsion, dyshime se mori rishfet për një çështje, dosje nga Komisioni i Vettingut. Opozita jep alarmin për bllokimin e kupolës së drejtësisë, sistemi po shkon drejt kolapsit të plotë, Rama mban peng procesin për të mbrojtur Tahirin. Astrid Batosi deklaron divorcin me Partinë Demokratike, sulmonash për kryetarin Basha, por nuk kurse Nas Berishën paralajmëron fillimin e lëvizjes së re. Mbrëma zonja dhe zotrin do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Një aksident tragjik u mori sot jetën 3 të rinjve në një fshat të Kurbinit. Makina me të cilin ata po udhëtonin përfundoi në kanalin anësor të rrugës duke u shkatruar plotësisht. Policia dyshon se përplasja fatale erdhi si pasojë e shpejtësisë së madhe dhe përdorimit të alkoolit. 3 të rinj humbën jetën këtë të martë në një aksident tragjik. Ngjarja ndodhi rreth orës 14 në fshatin Adriatik të Kurbinit. 22 vjeçari Jul Margjoni ishte nisur nga Tirana për të marrë miqtë e tij, Simon Kazën 20 vjeç dhe Bert Markun 17 vjeç, për të festuar një majin. Por pa dal nga fshati, 3 të rinj gjetën vdekjen. Makina e tyre tip Lança u rrëzua nga ura dhe ra në kanal. Sipas policisë, automjeti ishte me shpejtësi të lartë dhe shoferi nuk mundi të manovroj dot. Përpasoi makina me 3 të rinj, pasi u përplas fort me urën, përfundoi në kanal. Policia i njoftuar nga banorë të zonës i gjeti të rinjt pa jetë. Nxjerrja e tyre nga mjeti ishte shumë e vështirë për shkak të shkatrimit tuajse të plotë të makinës. Në këto kushte, mjeti u nxorr me vinç. Trupat e pajetë të rinjve u dërguan në morg për ekspertizën mjekoligjore, ndërsa grupi hetimor mblodhi provat për të zbardhur plotësisht shkaqet e aksidentit tragjik. Por nga hetimet e deritanishme, rezulton se shpejtësia te normave dhe përdorimi i mundshëm i alkoolit mund të kenë sjellë përplasjen fatale. 4 persona mbetën të plagosur si pasojë e përplasjes së 2 automjeteve në aksin rrugor Mamoras Fushkruj në afërsitë të Thumanës. Aksidenti ndodhi paraditën e së martës kur një mjet tip Volkswagen përplasi nga pas një makinë Golf. Si pasojë e goditjes së fortë, njëra prej tyre ka përfunduar në vreshtat e një shtëpie aty pranë. Të dëmtuarit janë dërguar me urgjencë në spital ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Dyshohet se shkaki i aksidentit ishte shpejtësia e lartë. Ndalemi në të tjera zhvillime, ish gjyqtari kushtetueses Besniki Meraj po hetohet në akuzën e korrupsionit. Lajmi konfirmoi nga Prokuroria e Krimeve të Rënda pas dërgimit të dosjes nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. I Meraj, i cili dyshohet se ka ndikuar në një çështje në këmbim të marrjes së rrushfetit dhe dorëheqjen. Prokuroria e Krimeve të Rënda nisi hetim për ish-antarin e gjykatës kushtetuese Besniki Meraj. Dosja e cila po hetohet nga prokurori Klodian Brau mbërriti nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, i cili më herët e kishte depozituar në prokurorinë e përgjithshme. Burimet thanë se i Meraj po hetohet për akuzën e korrupsionit pasi kishte ndikuar në një vendim, ndërsa ende nuk dihen detajet të dosjes pasi ish-antari i gjykatës kushtetuese u dorëhoq nga procesi i vettingut. I Meraj dha dorëheqjen në janar të këtij viti dhe fill pas këtij vendimi, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit referoi pranë zyrës së prokurorisë së përgjithshme dokumentacionin për ish-gjyqtarin. Në atë kohë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit njoftoi se në bazë të nenit 281 të kodit të procedurës penale që bën fjalë për kallëzimin nga nënpunësit publik, kishte gjetur element të shkeljes së ligjit gjatë hetimit administrativ në procesin e rivlerësimit për ish-gjyqtarin. Besniki Meraj kishte paraqitur arsyet personale për largimin nga detyra.
Kupola e re e drejtësisë sipas opozitës është tërësisht e bllokuar dhe rrezikon kolapsin e plot. Në një intervistë për Vizion Plus, Erdbylykbashi sqaron se gjykata kushtetuese, gjykata e lartë si dhe të gjitha institucionet e reja nuk funksionojnë, duke mohuar dhënien e drejtësisë. Zhbllokimi vjen vetëm nga vetingu, por sigurisht sipas Bylykbashit, kryeministri Rama po zvarrit procesin për të mbrojtur Tahirin dhe ministrat e korruptuar. Te inde Komisioni Posaçëm i Kualifikimit do t'ia vendimin nëse antarja e gjykatës kushtetuese Altina Xhoxhaj e kalon vetingun apo do të shkarkohet nga detyra. Por pavarësisht se si do të jetë ky vendim, gjykata kushtetuese është prej javësh jashtë funksionit, pasi ka vetëm 4 antar me gjithë Xhoxhajn, në një kohë që duhen 6 antar për të hapur mbledhjen e 5 për të marrë një vendim. Kjo për opozitën ka një pasojë të rëndë. Qytetarët nuk marrin drejtësi e një shembull konkret është rasti i pronarëve, të cilët nuk kanë ku të godasin vendimet e qeverisë. Këto janë shkelje kushtetuese. Në të shkuarën, gjykata kushtetuese ka vendosur dhe i ka rrëzuar akte të tilla qeverisë. Po këtë nuk mund ta bëjë më gjykata kushtetuese. Nuk mund të ankohen më pronarët në gjykatë kushtetuese. Për shkak se gjykata kushtetuese është mbyllur. Por gjykata kushtetuese është vetëm një nga institucionet e bllokuara. Gjykata e lartë është po në të njëjtën situatë, ndërkohë që 8 institucione të reja të parashikuara në kuadër të reformës në drejtësi ose nuk funksionojnë, ose janë ngritur pjesërisht, ose në rastin më të keq, askush nuk mund të thotë se kur do të ngrihen, edhe pse kanë kaluar 20 muaj nga miratimi i ndryshimeve kushtetuese. Nuk nis punën Këshillimi i Drejtësisë për të çliruar gjykatën kushtetuese apo inspektorin e drejtësisë. Gjykata kushtetuese po bie dhe nuk ngrihet dot, pra nuk plotësohet me antar të tjerë. Gjykata lart po kështu, nuk po ngrihet spaku, nuk po ngrihet prokurori i përgjithshëm. Pra, ne kemi prokurorin provizor që është pa veting. Pse? Se nuk e bëjnë dot. Dhe Bylykbashi paralajmëron se situata është problematike. Ne jemi përpara një kolapsi të sistemit që po pamundson bërjen e drejtësisë dhe mbrojtjen e interesit të qytetarëve të thjeshtë. Dhe kemi Edi Ramën që po bllokon procesin nga ana tjetër. Arkitektura e re kushtetuese ka vendosur vetingun si bazament e për këtë arsye ngritja apo funksionimi çdo institucioni përcaktohet nga shpejtësia e këtij procesi. Ne kemi vetingun që në parim është shumë i mirë sepse do të pastrojë gjyqësorin dhe prokurorin, i cili është bërë si moment bllokimi. Atëherë, zgjidhja vetme është shpejtësia e madhe, duke zbatuar gjitha rregullat në bërjen e vetingut. Por sipas Partisë Demokratike, vetingu është një moment që kryeministri Rama po e shfrytëzon për të siguruar kapjen e sistemit të drejtësisë. Qëllimi i Ramës është bllokimi të gjithë këtyre institucioneve, derisa ai të gjejë personat të cilët duhen për t'i vendosur aty. Në fund fare ka për të konfirmuar që ai vetë nuk shkon para drejtësisë. Bashkëpunëtorët e tij të ngushtë, përfshirë Sajmir Tahirin që e kërcënon sa herë i afrohen prangat, do të flasë dhe s'ma mbyll njëri gojen, pra dhe ky të mbrohet. Paralelisht me shqetësimin për kapjen e sistemit, opozita ka edhe shqetësimin se qytetarët nuk do të marrin drejtësi, pasi për shkak të vetingut do të ketë mungesa në radhët e gjyqtarëve e prokurorëve, e çështja do të shtyhen në pafundësi. Problematik kjo që duhet marrë zgjidhje sa më parë. Pershit e mëdhenj sipas Fatmir Xhafos nuk mund të kapen nëse policia, prokuroria apo gjykata nuk e bëjnë punën njësoj. Nga Korça, ministri i Brendshëm sqaroi se vetëm pastrimi i sistemit nga të korruptuarit do të sjellë goditje të fortë ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit në nivele të larta. Nga Korça, në forumin qytetar për sigurim publike, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj u shpreh se trekëndshi, polici, prokurori, gjykat është ai që çon peshqit e mëdhenj në rrjet. Duke ju përgjigjur pyetjeve për vetingun, ministri i Brendshëm tha se ka pasur spekulime e nëse sistemi do të funksionojë, atëherë askush nuk do të dalë mbi ligjin. Këto agjenci të rëndësishme ligjzbatuese siç janë policia, prokuroria dhe gjykata që jep drejtësi, janë institucione. Nëse këto janë institucione të ndershme dhe të afta profesionalisht, këto nuk korruptohen nga politika dhe zyrtarët e shtetit. Dhe kjo është ajo që do të çojë tek pikërisht tek gjithë kjo pritshmëri e lartë, edhe për t'ju dhënë ndëshkimin e duhur pasaj zyrtarëve që kanë abuzuar me pushtetin, ose siç i quheni ndryshe ju, ose siç i quhen ndryshe me drejt, peshqve të mëdhenj. Drejtori i përgjithshëm i policisë ju përgjigj shqetësimit të qytetarëve për antenat e telefonisë celulare. Ne si polici shteti jemi të gatshëm në bashkëpunim me pushtetin vendor,
nëse do të merret iniciativë nga pushteti vendor, shuminë të kundërt po e marrim ne si iniciativë, drejtori vendor është këtu, të ngrem një grup të përbashkët edhe me agjencinë e mjedisit, edhe me profesorët e pushtetit vendor, le të bëhet një ristudim apo një evidentimi të gjitha antenave, ato që janë me leje, kësa ato që s'janë me leje të marrim masa në mbështetjen e policisë. Forumet qytetare për siguri janë mbajtur më herët në Elbasan, Dibër, Fier dhe Berat. Kryesorë të Lulzim Bashës konfirmon divorcin me Partinë Demokratike. Në intervistën për gazetarin Sokol Balla, i theksoi domosdoshmërinë për një lëvizje të re, duke paralajmëruar kështu krijimin e partisë. Patosi sulmoi ashpër Bashën, por nuk kurseu as liderin historik të së djathtës Berishën, të cilin e bëri bashkëfajtor për situatën ku ndodhet sot Partia Demokratike. Një ditë pas kuvendit të Partisë Demokratike, Astrid Patozi deklaroi përfundimisht shkëputjen e tij nga kjo parti. Unë nuk ndjej më asnjë detyrim ndaj Partisë Lulzim Bashës. E them me bindje të plot, pa keqardhje. Pra nuk kam asnjë detyrim ndaj Partisë Lulzim Bashës, ndërkohë që ndjehem plotësisht, përjetësisht borxhli dhe mirënjohës ndaj Partisë Demokratike, e cila sot nuk ekziston më. Rikthimi i Lulzim Bashës te sigla e Partisë Demokratike dhe prania e Sali Berishës në atë parti nuk janë të mjaftueshme që të jetë Partia Demokratike. Përballë gazetarit Sokol Balla në emisionin Real Story, Astrid Patozi deklaroi dhe nisjen e një lëvizje të re politike në vend. Shoqëria shqiptare në këtë stad që është, ka nevojë për një projekt të ri politik, i cili nuk ka rëndësi do jetë lëvizje, do jetë parti, po që duhet patjetër, në rast se nuk e bëjmë ne do ta bëjnë tjerët, jam i bindur për këtë punë. Unë jam i vendosur që ta ndjek këtë projekt me të gjitha energjitë, kapacitetet e mia. Ai nuk kurseu as Sali Berishën, të cilin e bëri po ashtu përgjegjës për mos menaxhimin si duhet të kësaj situate. Ajo që unë nuk pranoj te zoti Berisha është që ai në pozicionin që është, e ka bërë zgjedhjen e vet dhe për këtë nuk ka dilema, nuk mund të bëj njeriu që po lutet apo po përgjërohet për bashkimin. Mendoni që ka patur hipokrizinë të tillë tip për bashkimin edhe nga kjo studium. Ka pasur mungesë sinqeriteti. Është jo fair që Sali Berisha e trajtonte problemin sikur të dy palët duhet afrohen se dy palët kanë bërë gabime. Jo, ne kishim zero përgjegjësi për atë që ndodhi. E në fund Patozi rrëfeu dhe si do të jetë tashmë jeta e tij politike. Unë duke filluar që nesër deri sa të mos lodhem me këtë punë, sigurisht do komunikoj dhe do takoj demokrat dhe jo demokrat, të kryesisht djath, po jo vetëm djath, që e pranojnë si projekt, apo që kanë një ide tjetër, ndoshta më të mirë, apo që mund t'i shtojnë diçka, apo mund t'i heqin diçka, këtij vizioni që unë kam, i cili nuk është Bibla që nuk ndryshohet, pa diskutim që mund ndryshohet, mund të ketë në gjë edhe më të mirë që unë jam i gatshëm ta pranoj. Pra unë jam i gatshëm që t'i përvishem një projekt i tillë. Në rast se kjo gjë nuk realizohet, sigurisht e thash edhe më përpara, jeta është e bukur edhe pa politikë. Historia vazhdon të intenore një drejtare një Sokol Balla, natë mirë. Ndërkohë, largimi i Astrid Patozit nuk është komentuar nga Partia Demokratike. Kritiku i ashpër i Lulzim Bashës ka marrë vetëm heshtjen e kolegëve me të cilët ndau për shumë kohë karrierën politike. Tashmë ai po shkon drejt një partie të re, ndërsa grupet e tjera kundër kryetarit do të vijojnë betejën brenda PD-s. Partia Demokratike ka heshtur sot për largimin e Astrid Patozit, njeriu që për 7 vite ka qenë nën kryetari i saj. Por kjo qasje është e pritshme 2 muaj më parë, kur Lulzim Basha u pyet për mundësinë e krijimit të një partie të re nga Astrid Patozi, përgjigjja e tij ishte e qartë. Është e drejta e çdo kujt të bëjë zgjedhjen e tij politike. Që pas humbjes së zgjedhjeve parlamentare, Partia Demokratike është përballur me disa lëvizje brenda saj. Nga njëra anë është Patozi. Ai duket se po shkon drejt krijimit të një force të re politike, e që gëzon mbështetjen e Ridvan Bodes, i cili për shkak se ka qenë sekretari i përgjithshëm, është një nga njerëzit që njeh më mirë strukturën e Partisë Demokratike. Në krahun tjetër është ish nënkryetaria e PD-s Josefina Topalli Arbeni Mami, të mbështetur nga disa anëtar të kryesisë së Këshillit Kombëtar. Topalli nuk do t'i bashkohet Patozit, ajo do të vazhdojë betejën e saj kundër Lulzim Bashës brenda Partisë Demokratike. Ky grupim ka një avantazh pasi Arbeni Mami, Edith Harxhi, Edvin Kulluri e disa emra të tjerë, të paktën deri në fund të vitit janë pjesë e kryesisë të Këshillit Kombëtar, forume të cilat do t'i shfrytëzojnë për t'u përballur me Bashën. Nga pjesa tjetër e kritikëve, Eduard Selami e ka bërë të qartë linjën e tij për ta kundërshtuar Bashën nga brenda sistemit.
Gen Suruli është tërhequr nga politika e Majlinda Bregu do të shkëputet për 3 vjet për shkak të detyrës së re. Por pavarësisht ndarjeve apo grupimeve, duke se Lulzim Basha e ka të qartë strategjinë. Pas miratimit të statutit brenda javës, ai do të nisë zgjedhjet në bazë për të rikështu të gjithë strukturën e Partisë Demokratike. Kryetarët socialistë të bashkive që kanë nga 3 mandate nuk rrezikojnë rikandidimin. Taulant Balla shpjegon se ligji i miratuar 4 vjet më parë nuk ka fuqi prapavepruese. Gjithçka tjetër se takon caktimit e emrave sipas Ballës i takon gjykimit politik. Për kreun e grupit parlamentar socialist Taulant Balla, asnjë nga krerët socialistë të bashkive, siç është Vangjush Dako në Durrës dhe Qazim Sejdini në Elbasan, të cilët kanë 3 mandate, nuk rrezikon të mos rikandidojë. Ndryshimet ligjore sipas tij nuk kanë fuqi prapavepruese. Unë jam një prej atyre që kanë votuar ligjin në vitin 2014 dhe ju gjithë e dini që kultura juridike dhe jurisprudenca është aq e qartë që gjithë e dim që asnjë ligj nuk ka fuqi prapavepruese. Njësitë administrative të këtyre bashkive kanë qenë të ndryshme nga ato që janë aktualisht. Zgjedhjet më të para kanë qenë 2015, fillon numërimi i mandateve. Për 2 muaj, Partia Socialiste do dalë në terren në një fushallë llogaridhënie, por edhe të gjese me qytetarët. Kjo lëvizje sipas Ballës është detyrim në kushtet kur vendet i mungon opozita e vërtet. Në mungesë të një opozite normale në kuvend, që do të kishte qenë mirë që ky proces llogaridhënie të bëhej në fillim në kuvend, ne po kalojmë për ta bërë llogaridhënien drejt për drejti me qytetarët, ku do të mbahet shënim çdo ankesë e çdo qytetari. Fushata llogaridhënëse do t'i paraprijë bilancit dhe analizës që socialistët do të zhvillojnë në shtator, periudhën të cilën do të vlerësohet nëse do të ketë nevojë për ndryshime në kabinetin qeveritar. Zbulohen emrat e trafikantëve shqiptar në grupin që ju kap 1 ton kokainë në Spanjë. Julian Deblieri dhe Dritan Gradica rezultojnë se kishin rol kyç në organizat. Vetëm një grup i vogël minatorësh protestojnë për të drejtat e tyre, mirat të tjerë zgjedhin ta kalojnë një majs, një ditë pushimi dhe feste në kodrat e liçenit. Dritan Gradica dhe Julian Deblieri janë 2 trafikantët shqiptar, pjesë e grupit të cilit ju kap 1 ton kokainë në Spanjë. Nga hetimet e deri tanishme rezulton se ata kanë pasur rol kyç në organizat. Ndërkohë, për ngarkesën e madhe po zhvillohen hetime edhe në Kolumbi, pasi dyshohet implikimi i zyrtarëve të lartë në këtë vend. Të tjera detaje kanë dalë në dritë nga operacioni i policisë spanjolle që çoi në sekuestrimin e 1 tonëve kokainë, 1.5 milion eurove dhe arrestimin e 2 shqiptarëve, Julian Deblini dhe Dritan Gradica. Në operacionin për kapjen e grupit kriminal janë aktivizuar Prokuroria e Përgjithshme e Kolumbisë dhe autoritetet spanjolle në bashkëpunim me DEA dhe koordinimin e Europolit. Gjatë operacionit policia spanjolle arrestoi 5 anëtar të grupit, mes të cilëve dhe 3 shtetas spanjoll. Ata bënin transportin e kokainës nga Kolumbia dhe e dërgonin drejt Spanjës dhe vendeve të tjera europiane në urdhrat e liderit të organizatës, i cili është identifikuar nga prokuroria si Lelion Evardo Avila Santana, që kujdesej për drogën në Kolumbi. Santana tentoi të arratisej pas konfiskimit të kokainës, por ra në pranga pak minuta më pas. Sipas drejtorisë së përgjithshme të policisë spanjolle, grupi kriminal ishte i mirë organizuar. 2 shqiptarët koordinonin veprimet për sasinë e lëndës narkotike. Sipas autoriteteve spanjolle, droga fshihej në valixhe të zeza dhe më pas dërgohej me avion charter të marrë me qira. Pas mbërritjes në Spanjë të drogës, shtetasit shqiptar maskoheshin si punonjës të një shërbimi të specializuar të transportit dhe bënin shpërndarjen e kokainës në të gjithë vendin. Hetimet ndaj grupit kriminal kanë filluar në muajin nëntor të vitit 2017, ndërsa antarët kishin bërë dërgesa droge edhe në Europë. Gjatë hetimeve policia arriti të zbulojë detyrën e secilit nga antarët e organizatës në shpërndarjen e drogës. Aktualisht në Kolumbi janë duke u zhvilluar hetimet, pasi dyshohet se në trafikimin e lëndës narkotike janë përfshirë edhe zyrtar të lartë. 10 kompani private dhe shtetërore ofruan vende pune në panairin e hapur në sheshin Skënderbej. Kryeministri Rama apelon sërish për të ndjekur arsimin profesional, pasi ai është rruga e vetme që garanton punësim. Në ditën e punëtorëve 1 maj, kryeministri Rama hoqi kostumin zyrtar dhe vizitoi panairin e punës.
Në një nga stendat, Rama u përballë dhe me një sfidë, lindur nga shprehja e tij: punë ka, por nuk ka profesionist. Si kemi frazën ju? Punë ka, tani ka dhe profesionist. Kryeministri pyeti në të gjitha stendat me ofertat për punë, por edhe mbi interesin e qytetarëve. Oferta kishte edhe nga Bashkia e Tiranë. Me sistemin e ri bashkë me Ministrinë e Arsimit hapëm 62 palestra. Do të thotë që do kemi dhe 62 sanitar, do kemi dhe 60 administrator. Tani që janë hapur deri vonë darkë për këto kurset sportive. E ka të goxha mirë, fillum të shkolla kuqe, kishim 120 fëmijë që u regjistruan që ditën e parë. Arsimi profesional për shefin e ekzekutivit është shtysa kryesore për punësim. E për këtë rikujtojnë nismën e qeverisë për asistencë ndaj të gjithë atyre që ndjekin kurset profesionale. Faktikisht, në të gjitha ndërmarrjet e Shqipërisë ka vende pune. Ajo që është e rëndësishme është që të kuptohet se puna nuk vjen në shtëpi, puna nuk është vetëm punë shteti, dhe se për ne është e domosdoshme që të ndajmë një herë mirë këtë vijë, domethënë të funksionojmë si një forcë e madhe lëvizëse që shtyn drejt punësimit real në sektorin privat. Të gjithë duhet të drejtojnë zyrave të punës, jo të kërkojnë llogari përmes rrjeteve sociale, thot Rama. Jemi në një situatë ku çelja e vendeve të punës është reale, rritja e mundësive për punë është reale, por duhet të luftojmë gjithë bashku me një psikologji të rëndë të trashëguar se më mirë një punë shteti ose pastaj në kafe me lekët e babit dhe të mamit, edhe në Facebook duke thënë kryeministri do legend na gjej punë. Në panairin e punës u prezantuan rreth 80 kompani private dhe shtetërore, oferta e të cilave shkonte nga rrogat mesatare e deri ato të larta për profesione si bankier, rrobaqepës, menaxher turizmi, hidraulik e të tjerë. Një maj në Tiranë zori në protest vetëm një grup të vogël punëtorësh, kryesisht minatorë që kërkuan miratimin e statusit, ndërsa mira qytetarë të tjerë zgjedhën ta kalonin këtë ditë si një fest, duke mbushur kodrat e liçenit dhe baret e restorantet. Dhjetra qytetarë protestuan këtë 1 maj tek ushtari i panjohur në Tiranë. Janë shtresa më e vuajtur e shoqërisë, ish minatorë dhe punëtorë që çdo ditë punojnë të zezë. Më të shumtët në këtë tubim ishin minatorët, ata kërkuan miratimin e statusit të tyre. Nuk ke asnjë lloj garancie në punë, nuk ke asnjë lloj as të përpillkush sa të kërkosh ti të drejtë pa hiç gjë të heqin nga puna. Pensioni minatorit është shumë i ulët. Nuk plotësojmë dot nevojat, nuk marrim dot ilaçet tona që kurohemi të gjithë, se miniera i ka patur të gjitha vështirësitë. Kemi punuar një tonë në tokë, sa e për të drejta, statusi, i minatorëve, që në tokë o la me gjak. Protestuesit bëjnë me faj edhe drejtuesit e sindikatave të punëtorëve, që sipas tyre janë të kapur nga politika. Të drejtat e punëtorëve fatkeqësisht në Shqipëri nuk respektohen fare, si rezultat i tradhtisë që kanë bërë sindikatat janë kthyer në vegla politike. Drejtat e punëtorëve vetëm sa po shkilen nuk po respektohen. Sepse ka edhe ndërtim, edhe minjera, paguhet me 1 milion e sa lekë që ne i kemi pa ëndër janë atë kohë, edhe sigurohet me 230 lekë. Pra shkilen me 2 kamp, nga që s'kemi sindikat, nga që nuk kemi shtet. Kryetari i Konfederatës së Sindikatave, Kol Nikolaj, tha se kushtet e punëtorëve në Shqipëri lënë për të dëshiruar, rrogat janë shumë të vogla dhe në shumë raste punojësit nuk sigurohen. Gjithë botën e qytetëruar sot nuk festohet, por protestohet. Apelojmë për paga dhe për vende pune dinjitoze. Ju e dini tashmë që Shqipëria është vendi i fundit në Europë për sa i përket problemit pagave dhe shpërblimit me punëtorët. Ne sot protestojmë për ato qindra mira punojës të industrive të rënda, metallurgjistë, kimistë, gjeologjistë, minjerave, të cilët janë keq trajtuar për 25 vite me radhë me lëmosha sociale, me pagesa minimale dhe me sigurime minimale. Dhe sot pensioni një minatori është më ulë se pensioni një sanitare. Por 1 maj, simboli i protestave të punëtorëve, në Tiranë ishte më shumë një ditë pushimi e feste. Kodrat e liçenit artificial, por edhe kafet ishin të mbushura. Disa zgjodhen të drekojnë në hijen e pemëve. Të tjerë, as që e dinë se 1 maj është dita kur punëtorët ngrihen për më shumë të drejta. Çfarë feste është sot? 1 maj. Po është fest apo protest? Fest. Pse fest? 1 maj, pra 1 maj. 1 maj është protest, në fakt për punën. Po. Por ju punoni ju? Po. Në shtet apo në privat? Shtet. A jeni të kënaqur me kushtet e punës? Po. 1 maj domethënë është një ditë proteste.
Ditë protesta është, por është dhe ditë pushimi, duke qenë se ne jemi me fëmijë të vegjël, e shfrytëzojmë për të ardhur këtej. Pushim si dita 1 majit. Po dita 1 majit është pushim apo protestë? Është protestë normalisht. Po shqiptarët pse festojnë? Nuk e di se festojmë mbrapshin e gjithmonë. Kërkesat kryesore të punëtorëve çdo 1 maj lidhen me të drejtat në punë, rrogat e sigurimet, përmirësimin e kushteve të punës, si dhe pushimet ditore e javore. Por në rajon dhe botë 1 maj është shënuar me protesta. Në Kosovë sindikalistët kërkuan të drejtat e punëtorëve. Nga lindja në Perëndim kërkesat janë të njëjta: respektimi i kodit të punës dhe pagesa më të larta. Dita ndërkombëtare e punëtorëve është pritur me protesta në rajon dhe në mbar botën. Me pankarta në duar, qytetarët e Kosovës kanë kërkuar rritje të pagës dhe respektimin e kodit të punës. Në Stamboll, policia arrestoi shumë protestues gjatë marshimit në sheshin Taksim. Qindra mira punëtorë nga lindja në Perëndim kanë artikuluar të njëjtat kërkesa: paga më të mira, siguri në punë si dhe respektimin e orarit të punës. Në New York, protestës për të drejtat e punëtorëve janë bashkëngjitur edhe emigrantët, të cilët kërkojnë nga punëdhënësit respektimin e rregullave të punës dhe jo diferencim. Por tubime në këtë ditë janë shënuar edhe në shumë vende të lindjes. 1 maj lidhet me protestat e përgjithshme dhe të përgjakshme të 10 mijëra punëtorëve të fabrikave të Chicagos më 1 maj të vitit 1886. Shtatë sipërmarrjet më të mëdha në Shqipëri e bojnë vetë çdo ganimin duke shmangur inspektorët. Ky përfitim vjen për shkak të performancës pozitive të bizneseve që nuk kanë penalitete, si dhe ofrojnë besueshmëri. Nëse përfaqëson një kompani që ka rekorde pozitive në institucionet fiskale, atëherë doganimin e mallit mund ta kryeni vetë, pa qenë e nevojshme për inspektorët doganier. Deri më sot janë 7 firma të mëdha të cilat kanë përfituar këtë status. Bëhet fjalë për biznese që nuk kanë penalitete, kanë besueshmëri të lartë si dhe kanë bilance pozitive të paktën në 3 vitet e fundit. Këto janë dhe kriteret kryesore të përfitimit të këtij statusi. Kriteri kryesor është që të kenë të miratuar një ambient për magazinim përkohshëm, të mbulohet me garanci gjithë aktivitetet e tyre dhe më tej operohet me lehtësitë që parashikon legjislacioni për këtë lloj statusi. Nuk është kusht kryesor që të ketë aktivitet më. Të ketë aktivitetin serioz, besueshëm për dogana, është më se normale, nuk është çdo dogan. Aplikimet për këtë lloj statusi bëhen pranë drejtorisë përgjithshme të doganave, drejtoria e procedurave që mbulojmë ne. Drejtori i procedurave Sajmir Sinani në një intervistë për Vizion Plus thotë se në çdo rast përzgjedhja kryhet në bazë të analizës së riskut, ndërsa administrata doganore ka të drejtë që të kontrollojë subjektin në çdo kohë. Ne bëjmë gjithë verifikimet e nevojshme, ne ndërlidhemi me institucionet. Por drejtoria e përgjithshme e doganave i bën apel bizneseve që të aplikojnë edhe për të përfituar statusin e operatorit ekonomik të autorizuar. Ky status ka të bëjë me përfitimin e shërbimeve të thjeshtuara doganore edhe në vendet e rajonit kur kalon tranzit. Ky sezon turistik do të ketë 10 destinacione të reja me fluturime direkte nga aeroporti Nën Tereza. Bëhet fjalë për fluturime charter që do të fnisin nga muaji maj dhe do të zgjasin deri në shtator. Në këtë mënyrë shqiptarët do të mund të fluturojnë direkt nga Tirana drejt Helsinkit, Kopenhagenit, Moskës, Stockholmit, Varshavës, Tel Avivit dhe nga aeroporti Luton në Londër. Autoriteti i Aviacionit Civil ka miratuar listën e destinacioneve duke u bazuar edhe te kërkesat e kompanive. Ky fakt pritet të ndikojë pozitivisht jo vetëm në fluturimet e shqiptarëve drejt këtyre shteteve, por do të nxjisë edhe rritjen e numrit të turistëve që duan të vizitojnë vendin tonë. Mediat ndërkombëtare vlerësojnë Tiranën si qytetin që po përjeton një bum zhvillimi dhe transformimi. Gazeta më e madhe gjermane Die Welt vazhdon serinë e shkrimeve për Shqipërinë në prag të hapjes së negociatave me BE-n. Këtë herë shkrimi është fokusuar te zhvillimi i kryeqytetit shqiptar. Puna e Ramës për transformimin e qytetit thekson gazeta po vijon fuqishëm nga pasardhës i tij, kryetari i bashkisë Erion Veliaj. Sipas Die Welt, Veliaj nuk ndalet jo vetëm në përfundimin e projekteve madhore, por edhe për ndërtimin e shkollave, infrastrukturës së qytetit si dhe institucioneve kulturore. Shkrimi flet edhe për planin e teatrit të ri që i është besuar arkitektit më të madh danes Ingels. Aksidenti rënd në Lajme, dalja nga rruga e një makine dhe përplasje e fortë me kanalin anësor u merr jetën 3 të rinjve, shkak i tragjedisë dyshohet shpejtësia.
Ish-gjyqtari kushtetueses Besnik i merrej nën hetim nga krimet e rënda për korrupsion, dyshime se mori rishfet për një çështje dosja nga Komisioni Vettingut. Opozita jep alarmin për bllokimin e kupolës së drejtësisë, sistemi po shkon drejt kolapsit të plot, Rama mban peng procesin për të mbrojtur Tahirin. Astrid Batozi deklaron divorcin me Partinë Demokratike, sulmonash për kryetarin Basha, por nuk kurse Nas Berishën paralajmëron fillimin e lëvizjes së re. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.